Tre persona humbin jetën për pakor nga koronavirusi në Greqi. O shtuar numri viktimave nga koronavirusi në Greqi, shkon në 13 numri të vdekurve. Tre persona të tjerë humbën jetën gjatë natës duke u gdhirë shtuna. Viktimat raportohet se janë një burr 84 vjeçar i shtruar në spital nga Sotiria në Athinë, një burr tjetër në Selanik dhe një grua 94 vjeçare në klinikën Pamakaristos të Athinës. Deri tani 13 personat e vdekur në Greqi nga virusi vdekjeprurës janë 11 burra dhe 2 gra.